Ai de mënë. Çfarë vështirësi ka mosh shqiptarës pas? Ju personalisht? Unë personalisht kam punuar 30 ca vjet punë kooperative edhe marrin 100.000 lekë pension. Dhe për që ndaj një të prodhojnë ato tokat e mija, të rroj e të shkojnë. Shqiptarët kanë mundësi të hanë me lukë të florint, por i hanë të tjerë të hanë me. E zërën i këtë, që për të mishë? Qëfar më të bërë në mirë për Shqipërinë? Duhet për në shumë në të rrë jasë. Në dhe gjitha sa të rrë? Në dhe shumë. Për marë janë shvëndi? E në për të qështë e vëse për të Për jetë në pension e punë. Po në përgjithë, duke të shka.